Kryeministri anglez Boris Johnson është vetë izoluar pasi ka takuar dikë që ka rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Pas vetë izolimit, kryeministri ka publikuar një video në Twitter duke thënë se për momentin ai ndihet shumë mirë dhe se nuk ka asnjë simptom të virusit. Johnson do të qeverisë vendin nëpërmjet platformës online gjatë 14 ditëve që ai do të jetë në izolim. Gjithashtu, ai ka këshilluar të gjithë qytetarët që të ruajnë distancën dhe të respektojnë të gjitha masat e vendosura nga qeveria për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të COVID-19.